Care? Que surpresas para ti? É que acho que eu da Nilesa. Não se dá um animal isso. O nome de Klingen Patria. Të urojnë nga zemra shëndet e lumturi dhe gjithë jetës. Festosh e këzosh edhe shumë e shumë vite dhe tjera të lumë praga neve krejtë. Të paqim gjithmonë. Edhe pse jemi lartë me trup, ku me mendje dhe me zemër gjithmonë jemi afër teje. E falenderoj Zotin çdo ditë e çdo natë që ju kemi ty. Tati dhe nën e kemi zemën plot gëzim e dashuri pranë ju. Prania juaj është më e bukur se gjithçka në jetë. Ju paqim gjithmonë afër vetes, jemi krenar që jemi vajza tua. E pa mundësi të jemi afër në këtë ditë dëzimi, të përqafojmë nga lart, fort dhe ju themi se shumë ju duam, prindrit më të mirë në botë. Sa mirë që ju kemi, inshallah shihemi së shpejti, ju përshëndesim shumë, vajza të tua Bedia dhe Silvia, dhe njëherë, urime, urime, inshallah në mbush 100 vjet të tatë. Urime i zafsh. Vetëm ti me don pa kusht, baba jetë.